Të paktën 7 persona kanë vdekur nga uragani Beril pranë Venezuelës dhe përgjatë Karajibeve këtë javë. Qendra kombëtare e uraganeve në SBA thotë se uragani mund të ketë pasoja katastrofike ndërsa kalon mbi Jamaikë. Kjo agjenci paralajmëroi për dëme të shumta në banesa, linja elektrike dhe infrastrukturë. Lagjet të tëra janë rrafshuar në ishujt e Karajibeve, ndërsa erërat e uraganit Beril arritën shpejtësi deri në 240 km/h. Beril u bostuia më e hershme që u shndrua në një uragan të kategorisë 5 në Atlantik, përpara se të dobësohej dhe të ulej në nivelin 4, por që mbetet ende shkatërrues. Ekspertët thonë se një stuhi kaq e fuqishme që formohet në fillim të sezonit të uraganeve në Atlantik dhe zgjat nga qershori deri në fund të nëntorit është jashtëzakonisht e rrallë, ndërsa Agjencia Amerikane e Motit paralajmëroi se Atlantiku i Veriut mund të përballet me të paktën 7 uragan të fuqishëm bi kategorinë 3 këtë vit, që do të ishte më shumë se dy fishi i numrit të zakonshëm të tyre. Uragani Beril pritet të godasë Meksikën juglindore deri në fund të javës.